Luizi e pyet për dasmën, babai i Kiarës. Më erdhi natë që nuk isha i pranishëm. Babai i Kiarës ka surprizuar ditën e djeshme moderatoren. Ai ka takuar edhe dhëndrin e arshëm Luizin. Ato kanë diskutuar shumë gjëra për pak minuta. Luizi e pyet i babain e Kiarës se çfarë mendonte për dasmën. Ai u shpreh se erdhi natë që nuk ishte i pranishëm. Por Luizi premtoi se dasma tjetër do të bëhet akoma më e madhe, akoma më e bukur, edhe me më shumë të ftuar. Por pa diskutim, këtu ai i ka folur për sa i përket ndjenjave që kishte për Kiarën dhe i ka treguar se dashurinë që ka për të është e njëjtë me dashurinë që ka babai i Kiarës për të. Kiara shprehet babait, Luizi, kështu është shakaxhi, si këtu edhe jashtë. Ndërkohë ai shprehet, ku e njeh ti atë jashtë? Çfarë ka ndodhur me babain e Kiarës që në fund të tha këtë fjali? Mos ka dashur të hedhë një fije dyshimi e këtu? Apo kjo është marrë për të gjitha ato persona të cilët nuk besojnë tek dashuria e tyre e sinqertë dhe duan të hedhin më tepër dyshime për sa i përket kësaj ngjarje dhe duan të kapin ndonjë fjalë të babait të Kiarës për ta keq interpretuar atë?